Pa. 80 banorë të lagjes janë i vruho në Berat ankohen për përzirjen e ujrave të zeza me ujnë e pishëm për shkak të qarjes e tubacioneve në toksore. Banorët shprehen se në qezmat e tyre rjedh uj me aromë, ndërsa reshjet e shiut kanë përkesuar edhe më shumë situatën. I hapën kanalet, e mbushëm edhe, ta shi që rashë shiu, ajo bë gropë, dhe gjithë uj vjen këtë, se kjo është më poshtë si nivel. Plus që gjithë verat që janë aty, hynë në ujrat e zeza, dhe dje dhe par dje që binde shi, gjithë ka të pari që deri këtu me ujë. Këtu nuk kalojnë do të asë përmin në shkollë, asë vinë, asë burë, asë gra. U detyruan të heqin këpusët dhe qarapë që dhymë. Vjenerë në behar, vjenerë, të është me fekale, ne blim ujë. Banorët deklarojnë si janë lënë në harres prej vitesh dhe kërkojnë ndërhyrje të menjëhershme nga institucionet për zgjidhjen e situatës.